korupcionin? Po. A kanë të gjitha firmën e qeverisë? Po, dhe besoj që janë thirrur shumë zyrtarë të lartë. Kemi pak ditë më parë u mori pandehur kreu i Komisionit Prokurimeve Publike. Po, patjetër, dëgjoj se ndërhyra një herë të vetmi. Po të guxon të spak. Ta thriste si person e dieni. Edi Rama. Si person e dieni. Unë mendoj që s'do ndryshonte asgjë. Gjithsesi. Një sekond. Ky është mendimi im. Ndërkohë që ne po flasim para 3 ditësh, 2 javë 12 ditë luftime, i kërkon zyras e kryeministit të Izraelit gjykat ja shtyi për 2 javë gjyqin, sepse jemi në luftë me Iranin. Dhe thotë të vazhdoj luftën, po ti do vish të japësh llogari për ato purët që ke bler, se pra që po hetohet ai. Netanyahu do të jetë në gjyq. Po bëj një krahasim shumë larg realitetit shqiptar. Po ta shikoj grupet kriminale, që edhe Rama është i hetueshëm, nuk ke nevojë të merresh fare me ata. Po ky ka dhënë. Pra ju mendoni që shpresa e vetme e Shqipërisë është që Edi Rama të thirret në SPAK edhe të tremben grupet kriminale? Jo, unë mendoj që duhet të ketë. Po pra. Ja po të pyes. Kur grupet kriminale ta kuptojnë që ky institucioni SPAK nuk ka barrierë për shkuar të kryetari i grupeve kriminale, pra që ai mund të thritet, shikoj të e bashkohen. Po kur SPAK jep mesazhin të gjithë në këtë vend do hetohen, do arrestohen. Po nga e dini ju që ka dhënë këtë mesazh? Pse nuk mendoni që një ditë mund të shkojë edhe te Edi Rama? Sepse çdo aferë e madhe ka firmën e tij dhe ai nuk është pyet qoftë një herë. Çfarë duhet bëj tjetër? Po gjithsesi, edhe nëse SPAK-u nga Kongresi Partisë Ilir dhe Sali Berisha duar brenda 2 javë mbrapa ju duhet kohë. Jep ultimatum për Olsi Ramën. Ky është i pastër, një ditë mbrapa i duhet kohë për ta mbyllur dot. Çfarë duhet bëj? Pra po thoni, ju po më thoni mua me fjalë të thjeshta se këtë tezë ka edhe Bushati që debatoj shpesh me të. Edhe ndonjëherë kështu na thot si idiot dobishëm. Por sigurisht e merr përgjigjen se ju e dini, nuk ja përtoj. Problemi është që ju mendoni që SPAK është një institucion, dhe këtë e kam shumë sinqert, i varur nga kryeministri, se unë mendoj që aty brenda ka individ të cilët kryeministri i shesi dhimbje koke. Kryeministri ka raste që e dërgën brashën shef si dhimi kokë. Jo, unë e shikoj. Jo, do ta them. Kryeministri ka raste që unë e shikoj kështu. Po unë po them. Dakor? Dhe unë nuk mendoj që të gjitha ato burra dhe gra që kanë në hyjshmin e kryeministrit, se jam unë një grua pas një mbështetje dhe dale ja them gjitha në sy. Dhe s'kam asnjë kompleks. Se nuk i prishin punë akoma. Ditën që ne do t'i prishim punë, shikoj ti dhe unë, a do kemi hapësirë për t'ia thënë në sy. Ne do tentojmë. Do kemi. Prandaj dhimi kokë Erion Braçës, Edi Ramës i shkakton dhe Erion Braçën një herë, se nuk është njeriu ka humor të vetë. Pyetja është fare e thjeshtë. Deri në këtë moment me gjithë këto afera, persona që firmohet në finale për gjithçka, që merr edhe me pllakat e banjeve të çdo hoteli në jug të Shqipërisë, që s'ka ngjerë grup kriminal në Shqipëri, po bëjnë investitor strategjik edhe sipas jush. Të gjitha me firma. Jo sipas jush, këto janë fakte. Nuk është se e them unë, janë fakte. Edi Ramës është marrë një herë të vetë me si person sepse ka një gjë, zoti Peka, dëgjoj. Kjo shoqëri, thuhet grupet kriminale, shikoj, ne do hetojmë kudo, edhe opozitës, edhe gjithë tjerë, gjithë faktorëve. Ne do hetojmë kudo. Pra ju po më thoni mua tani që një prokurori e tërë nuk ka bërë asnjë përpjekje. Pra ju gjitha këto përpjekje që ka bërë Beçaj, Ahmeta, Velia e tjerë me radh, për ju janë asgjë? Dëm kolateral. I konsideroni vetëm dëm kolateral. Ndërkohë që nuk po them nuk mund t'i bëj gjitha. Thash nuk mund të jetë i vetëm në një luftë frontale përballë krimit dhe korrupsionit. Duhet të ketë disa hallka të tjerë. Vetëm thrasi Edi Ramën. Mbaj shënim Altin Dumani, thrite Edi Ramën, sepse po nuk e thirre që Beka do jetë kundërshtar pozitiv ndaj teje. Nuk mundet. Ta shohim. Ja, unë nuk vë baste publike se s'jam këtu për të vënë baste publike, por jam për të kritikuar pozitivisht një institucion që të hetoj. Por në raport me 3 vitet e para të funksionimit, në këndvështrimin tim, SPAK ka bërë disa hapa pozitiv, të cilat duhen vlerësuar. Dhe sulmi ndaj një institucioni, dëgjoj. Ta zhveshim vetëm pak. Po ta zhveshim nga të gjitha. Gazetarët, jemi qytetarë normal. Të këtij vendi qytetarë thjesht që kuptojmë sa mund të kuptojmë nga politika, dhe sa mund të kemi interes. Nuk kemi interes të madh. Jetojmë në një vend kur qytetari thjesht, pa intimidim të fare, pa blerjet, pa kërcënimet, pa manipulimet, kur qytetari thjesht e shikon që ti ke një organ akuzë dhe një gjykatë speciale, që me një trënd të lapsit, të gjithë titullarët e opozitës ose t'i arreston, ose i kemi proces gjyqësor.
Se duhet këtë opozita imunitet? Ta mbaroj. Por, titularin e qeverisë nuk guxon as ta pyes. Më thuaj mua ti, cili qytetar mendon se këto mund të shohet krime dhe korrupsion? Nëse ju e shikoni vetëm zi, nuk ka pastaj diskutim. Se prandaj jemi këtu përballë, për t'i thënë të gjitha gjërat siç ne i mendojmë dhe për t'ia bërë të qartë publikut. Se dhe kjo historia që në këtë vend gjithçka është bërë ster, edhe këtu ka marrë fund çdo gjë, mendoj, dëgjoj. Atëherë asnjë opozitar nuk ka imunitet nga hetimi. A do kisha preferuar unë, po të lutem pra më lër ta mbaroj. Po më lër ta mbaroj o burr. Më lër ta mbaroj. Atëherë, pikërisht pra. Atëherë, asnjë opozitar nuk ka imunitet nga hetimi. A preferoj unë si gazetare që SPAK-u të hetoj mazhorancën në pushtet përpara se të hetoj opozitën? Po, mendoj që po, duhet ta bëj, sepse në fund fare është mazhoranca dhe këtë ju gazetarët tuaj i keni aty në përditshmëri, e din shumë mirë qëndrimin tim ata. Dhe mund t'ua thonë, a duhet hetoj mazhorancën dhe të ndalë rrjedhjen e parave dhe të bëj shumë tepër pa diskutim. Por, ne nuk mund t'i kërkojmë që SPAK-u, apo një institucion me 20 veta, 30 veta, 50 veta, të ngrihet një ditë të bukur dhe të rregulloj korrupsionin 12 vjeçar të Edi Ramës e veprat e korrupsionit edhe më përpara Nano, Berisha e ku diun tjera me radhë. Dakord? Po jo se duhet... Që kjo është retorik. Pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse kur t'jem drejtuese SPAK-ut zoti Peka, ju siguroj që Edi Ramën do ta thras sa herë të jetë e nevojshme, po nuk synoj atë vend, edhe kështu që SPAK-u do ngjelet prapë ndipër. Si? Do ngjelet SPAK-u prapë ndipër. Edhe mund të ngjelet, pastaj çe keni kapur me ne Dibranët, se mund të them edhe unë ndonjë gjë për Kuksin, e kupton, po nuk kaloj në histori krajinore. Do me thënë, nuk dua të kaloj në histori krajinore. Mbyllim se po bëjmë një pyetje fare të thjeshtë. Në qoftë se jepet mesazhi që kryeministri është i hetueshëm, në këtë vend, probabiliteti për të luftuar korrupsionin dhe krimin është më i lehtë apo më i vështirë? Unë mendoj që ajo strukturë, si çdo strukturë tjetër e sapo krijuar, po duro më burr. S'ma çove mendimin. Do të thënë, mënyra se si bëre mimikën është e paramendon, domethënë ose më saktë paragjykon përgjigjen time. Dëgjoj, unë mendoj që SPAK, ose kam bindje që SPAK do bëj më tepër.